Njerëzit e shenjës të Luanit janë zakonisht të rreqës dhe jo mund t'i gjeni ata në dëluar të veçanta. Tipi i parë është bukur e bukur dhe pak sa çapkën. Ata janë shumë të guximshëm apo luftarak për veten e tyre. Ky lloj ka probabilitetin që ta humbas më shpejt pamjen e tyre të bukur. Tipi tjetër ka një vështrim më pak dramatik dhe pothuajse të butë, është më i këndshëm në pamje. Këta Luan kanë natyrë më shpirtërore dhe detyrohen pamjen e tyre të jashtme për një kohë më të gjatë. Fytyra. Shumica njerëzve të Luanit i kanë tiparet si të maceve, sidomos në fytyrë. Sytë janë shpeshherë të mëdha dhe padyshim që dallohen për çdo vjelltësi, por edhe për shkëlqim. Ngjyra e syve mund të jetë pak në gri ose blu dhe gjithmonë duken sikur lëndron një buzëqeshje në sytë të tyre. Lëkurën e kanë zakonisht në gjendje të mirë dhe me ngjyrë me pigment të artë. Trupi. Zakonisht njerëzit e shenjës së Luanit janë të gjatë, por ka dhe nga ata që janë më 7 të shkurtër, edhe kur ata janë më të shkurtër se të tjerët në atë dhomë. Ju do të vini re padyshim Luanin. Këta njerëz në përgjithësi kanë një krekose natyrale në lëvizjet e tyre. Luanët sillen sikur të jenë madhështorë dhe bëjnë lëvizje të matura. Burri Luan. Ai kurecën e mban gjoksin jashtë. Shpatullat e tij janë të forta dhe po kështu janë dhe krahët e tij. Ai ka një kokë të madhe, e cila është vendosur në një trup të bukur maskullor. Kur lëviz, Luani hedh hapat e mëdhenj, por është i shpejt dhe i lehtë në ecje. Ai mund të jetë një balerinë mrekullueshëm sepse ai është zakonisht një trup elegant. Kur ai qesh me gjithë shpirt, duket sikur po duret një Luan i vërtet. Ndonse këmbët e tij mund të jenë edhe më të shkurtër në krahasim me gjithësinë e tij, duket qartëzi se trupi i tij është i fortë. Po ashtu janë dhe duart e tij. Zakonisht ka flokë të dendur dhe një nofull burrorore në formë katrore. Sytë e tij pavarësisht ngjyrës janë të ngrohtë dhe të qetë. Gruaja Luan. Ajo vërtet është holte e gjatë për këmbët i ka të shkurtra, nëse i referohen gjatësisë së saj trupore. Gruaja Luanit sillet si një luaneshe vërtet, me kënarin e një mbretëreshe. Fytyra e saj është më e gjerë, sytë e saj janë zakonisht të mëdhenjë dhe të ngrohtë, e mund të ketë një hund të rregullt dhe vesh të vegjël. Qafa e saj nuk është e gjatë. Pra, këto janë disa tiparet si të dalloni një person të shenjës së Luanit.